me Stenaldon, e lëshove për me dëgju çfarë ato dy po thonin, ju afru Rogerti dhe Brikenës, dhe ti rrishe tu prit aty, Mateo, Po pra, duke pritur që ajo të prishte sfidën. Unë nuk mund të të imponoj ty, ose të të them ty dil jashtë. Jo imponim, jo. Po pra, se Shpresoj ti- mos t'i kesh imponu në i puthje. Ti je e Me vetëdijshme zor. për Shpresoj mos mënyrën t'ia tim. kesh imponu në i puthje me zor. Ose shpresoj që nuk ajo imponim. nuk është shtyrë nga presioni, nga ana jote të bëjë diçka që nuk donte ta bënte në atë moment. O, Juela, Shpresoj, sepse ka të lidhje qash në atë lloj imponimi mënyre, fare. në banjo dhe mos të pranosh me dal, Nuk ka lidhje imponimi. Ose ti ke kërku diçka asaj që ajo nuk ka dashur ta bëjë. Edhe në qoftë se e ke bë turp të vi. Mirë. Sepse ti me gojën tënde të shpëtoj aty the e kam bë për me shpëtu nominimin. Nuk thasha shumë, po boll ndryshu fjalët e mia, oj gos. Jo, po Boll pa i ndryshu fjalët e janë mia. të rëndësishme. Po boll pa i ndryshu fjalët e mia. Ti je kapur në çdo lloj fjale. Jo, jo, nuk Po është pra, ndryshim. edhe ju po ndryshoni.